Do të ndryshojmë tërësisht atmosferën tani dashur miq, do të kalojmë në muzikën e vërtet folklorike, sepse jam e bindur që këtu mesin ton kanë mbërritur dhe simpatizantët e vërtet të folklorit vërtet. Dhe pikërisht për këtë do të ftojmë përfaqësuesin më dinjitos të këtij zhaneri me këngën Ku vendoj nane bi, Duaj Picaku, me shumë duart rokitje. Mirëmbrëma shkodra. Një sekond. A jeni dakord? Ta bëjmë një foto me më bukuroshën e klanit. O, faleminderit. Të gjithë celular sipër. Ku i keni celular? Nuk keni? Ja, është ai djali atje. Cili është? Në qo se nuk keni, merë një zani. Faleminderit. O, kure që në halet, në në bi, o, fjallet e tyne, hynë nare kene ty, o, fjallet e tyne, hynë nare kene ty. Thank you.
shumë më mbosi për të gdeli se në të shpilin të shkimini. Ja! Of me, bravo, Daniel. Edhe një. Po. Po. Thoni Pandi Laqos. Profesor Pandi. Jo. Një u del para ju. Edhe një. Pandi. Po. Falenderoj. Besoj se u argëtove me publikun e Shkodrës. Shumë, shumë. Bukuroshe e dytë e klanit. Faleminderit. Natën e mirë gjithë. Shumë faleminderit. E përcjellim me duar flokitje. Faleminderit.